Mund të rini. Pavarësisht se kanë qenë të vazhdueshme, por gjithsesi asnjëherë nuk shumë ngjarje të tjera dhe evente të vogla, shfaqje. Artistik i teatrit, kështu që ju urojmë shumë suksese. Por edhe nga të jashtëm të cilët. O, djema, bani me dorë tash. Niko, ban me dorë. Dojnë dhe fundi i vitit parashikohet që Gerti vërtet që është një teatr i cili dallimin dhe vlerësimin mes çfarë është pjesë e agjendës dhe kalendarit të përvitshëm, shansi dhe mundësinë i kanë tek ky teatr. Kështu që unë Jam shumë i lumtun që jam këtu me ju, që kena punu të tanë bashkë me projekte në këtë teatr, edhe jam shumë i lumtun që do t'i vazhdojmë të tanë bashkë. Gjithmonë kena bashkënda dëshirat për teatrin, vizionet që ne kena, gjana që kishim ba ndryshe, edhe jam shumë i lumtun që të tanë bashkë ato vizione, ato dëshira me i, me i vu në zbatim në këtë teatr që është është si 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 tempull për ne, që ne ma shumë kalojmë kohë këtu se sa në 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 shtëpinë tonë, domethënë. E, atë që unë di, e atë që ne dim të tanë bashkë, do përpiqena që me e, ndërtu një teatr shumë më të mirë e, në tana dimensionet, në dimensionin e rritjes së premierave, në dimensionin e krijimit të gjanave të reja, në dimensionin e binjakëzimit me teatrot e tjera, me pru regjisor të mirë shqiptar edhe ndërkombëtar, në tana dimensionet të tanë bashkë e do të bëjmë më të mirën që është për këtë teatr. Unë ju du shumë fort secilit edhe besoj se do bëjmë një punë të mirë të tanë bashkë.